Përfundimi i vitit arsimor dhe 20 vjetori i themelimit të shkollës ju publike Mihal Ekonomi u përmbyll në formën më të bukur të mundshme me një ekspozitë me punime të realizuara nga vetë nxënësit. 20 vjet retina drita bëri bashkë pasitën e së hënës në galerinë e artit pamor Nikolet Vasia, nxënës, prindër dhe mësues. Kjo është ekspozita e dytë radhazi e nxënësve pas asaj të vitit kaluar, por këtë herë vjet re një rritje cilësore në dhjetra punime në grafik, akuarele, penela, të gjitha të realizuara në harkun kohor të një viti. Më të entuziazmuarat janë piktoret e vogla, që sot kanë shpalosur punimet e tyre para prindërve dhe mësuesve. Këtë i kam realizuar në vitin 2021 dhe 2022. Kryesisht kam punuar me penela edhe me borë akrilik. Kush është më e preferuara jote dhe pse? Piktura ime më e preferuar është kjo, ka që më duket sikur është më e vërtet. Më pëlqen shumë edhe kur vizatoj, më jep kënaqësi që të bëjmë një pikturë në të ardhmen. Kam bërë shumë piktura të bukura. Edhe e ke qef pikturën, mendon se do ta vazhdosh? Po, normal. E vazhdoj se e kam shumë e qef pikturën dhe e kam kështu si kënaqësi. Mësuesi artit parmorit Monda Rotani vlerësoi angazhimin maksimal të talenteve të vegjël, sidomos të voglushes Emi Kallastra. Ne kemi një nxënës të re këtë vit që është e klasës së 5. Ne kemi në ambientin tjetër që edhe ajo ka filluar me punimet me laps dhe them që është shumë e talentuar. Nxënësja e klasës 10, Athina Iski, është vlerësuar me çmimin e parë me grafikën e saj në konkursin e maratonës rinore, ndërsa shumë nxënës të tjerë premtojnë shumë për të ardhmen, deklaron drejtoresha Ilsa Hila. Ka punime të larmisë tematike, ku është shfaqur tërë bota e fëmijës me të gjitha të fantazinë e tyre, që është edukuar sigurisht në mënyrën më të specializuar nga mësuesi artiste e shkollës Edmonda Çeçi Rotani. Ajo qëmton, i gjen dhe i edukon dhe i rrit ato. Mihal Ekonomi e para shkollë publike në Durrës, gjatyre viteve të eksistencës së saj, kanë zirë me dhjetra nxënës të talentuar, ndërkohë që misioni në rrugën e dijes vion drejt objektivave të reja.